Selam aleikum të dashur miq, po takohemi sërish në këtë emision të drejt për drejt friskia e Ramazanit. Dhe si zakonisht të krahas mundësis për të bërë ju pyetje drejtuar të ftuarit ton, ne në fillim të këtij emisioni trajtojmë një tematik shkurtimisht, më pas ju mirëpresim edhe juve që t'jeni pjesë e këtij emisioni, ndërsa sot do të ndalemi pak tek çështja e pendimit si një prej tematikave të trajtuara mjaft edhe gjatë muajit Ramazanit, pasi që është diçka shumë e nevojshme, e këtë temë dhe bashkëbisedimin me ju do ta zhvillojmë në shoqëri të hoxhës Ekrem Avdiu. Mirë se jeni hoxh. Mirë se takohemi më mirë. Si kalohet këtë ditë? Mirë. Mirë, alhamdulillah. Ramazani është i lehtë, shoqër, edhe ka ardhur një kohë në të cilën në një farë mënyrë pjesa dërmuese e njerëzve është edhe janë pothuajse pa angazhim. Kështu që mirë, ditë të mrekullueshme. Kaloi gjysma. Më e lehtë apo më e vështirë? Interesant, bujar. Edhe gjatë gjithë jetësime e kom pa se Ramazani, dhe më thonë, në momentin që kanë kalu dita e parë dhe e dytë, masani ato tjerët kanë shku shumë shpejt. Në base edhe jemi ambientu me ambientin, me atmosferën e Ramazanit, e kemi përjetu këndshëm edhe për një mend njeriu në një farë mënyre duke qeni motivume edhe duke i majtë mend gjithmonë të shpërblimi, të mirësi, të mm-hmm. Besa këtë duke e shoqëru edhe një ndjenjë tjetër interesante, a jam duke e bo si duhet, a jam duke e bo mirë, në të gjitha këto vesh kur po e shë vetën në mes të Ramazanit. I mbyll sytë edhe njëra dy vesh kur e shë vetën në fund të Ramazanit, për një mend po i kënë shpejt. Po kështu është edhe jeta e njëriut, dhe më thonë jo vesh në Ramazan, por edhe kohën mes dy Ramazanave po shkon shpejt. A, dhe më ndonë që pjesa e dytë zakonisht shkon më shpejt e Ramazanit? Kështu. Tani na presin edhe 15 ditë të tjera. Po nuk mendoj që shkon më shpejt për arsye se në fillim na u ka dukur se ka shku shpejt për shkak të freskisë që e kemi pas. Në një farë mënyrë e kemi pas një, me thonë, një përmallim për Ramazanin, na ka mungu, na ka marrë malli edhe për këtë arsye ato ditë të para, ndoshta javën e parë e kemi kalu, halo të ja bo për hajrë njëri tjetrit Ramazanin. Tash kjo pjesa e dytë është pjesa serioze, është pjesa e finales. Në një farë mënyrë kemi arrit edhe të mësohemi edhe të ambientohemi në Ramazan. Dhe kësisoj, si me thonë, vesh ka fillu një kohë pak ma e gjatë për fillimit të ti. Nuk duket se ka me shku shpejt, por me gjitha te kur ti dalim në fund, prap konkluza e gjithë njërët për neve ka me qenë se i bekumi i ku shpejt. Dhe hoqë, dhe të flasim sot pak për pendimin, sa duhet të vije në shprehje gjatë Ramazanit, në fakt, qka ngërthen në vete pendimi, qka është pendim? Po, mendoj bujarë se fjala në gjuhën tonë pendim, është një parafrim i kuptimit të asaj që Islami e trajton si teube, ndërsa teubeja, është diçka shumë se pendimi. Për arsye se në gjuhën arabe ka fjalë për pendimin, i thuhet nedem. Edhe është fjalë që përputhet në tansi me pendimin. Pendimi si diçka njerëzore është keqardhja për atë që kalon pa bo, ose keqardhja për atë që nuk e ka arrit. Edhe kjo keqardhje, pra, njeriu nga njerë mund të me rëndu fartë. Njerëzit në të kaluman, madje ka pas edhe për njerëzve të mirë, për besimtarve, kore kanë përjetu pendimin, qoftë prej mëkateve, ose qoftë që s'kanë bo ma shumë, ndoshta e kanë ngarku shpirtin e tyne shumë, e kanë rëndu gjendin e tyne shumë, ndërsa pendimi, ose teubeja, si mbas kanë vështrimit islam, është një port e hapon, e cila i amundson njeriut një shteg të mos të them të arratisjes, po s'prish punë, me thonë edhe të arratisjes tek Allahu fuqi plot. Njeriu me ik për një situate të pakantshme, për një gjendje në të cilën do të bënte çmos sikur të kishte qenë e mundur me e xhbo. Të mos ndodhte ashtu, edhe pikrisht teubeja është ajo porta, ajo dera nëpërmjet cilës njeriu
vërtet ka mundësi që jo ta çbaj si si ndodhi, mirë po ta çbaj si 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 një joll në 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 dosjen e vet, në veprimtarinë e vet, dhe të filloj diçka të re. Edhe të filloj diçka të re. Pra i bjen nuk është vetëm thjesht një kërkim falje, një jo, teubeja përmban në vete prej kushteve të teubos është edhe kërkimi faljes gjithsesi. Sigur se është edhe keqardhja, do më thëmë pendimi që e përmendom, sigur se është edhe njeti për me hjek dorë. Pra, prej aty në është e pika zero, do të të kërkim falje. Këtë të janë, do më thëmë, pjesë për bom, se mirë, po teo beja bujar është aqë e mrekulueshme. është aqë e mrekulueshme, sa që si të tansi, mendoj se nuk ka, s'ka dikun tjetër diçka, sigur këtë koncept. Sigur do një që është adhurim pendimi? Realisht është adhurim në një aspekt. Është adhurim në një aspekt për arsye se e reseton komplet jetën njerëzore. Dhe ja, po ta jap shembullin, ka ardhur njëri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për me pranu islamin edhe me u besatu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam pranë në kohën e dërguarit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë rregull që ai i cili e pranon islamin do të më shkojë edhe fizikisht edhe konkretisht me u besatu. Pa. Do thonë më ia dhon besën me shtrëngim duar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për me jetu në islam, edhe për disa gjana që janë kërku. Edhe në momentin që ka ardha, e ka shprejh kalimin e ti në islam, e ka thonë shahadetin, ka zgjat dorën, dhe në momentin që i dërguar i sallasim, ka zgjat dorën, kjo e ka të rejk dorën. Ka thonë, pse të rëhoqe dorën? Thot, po du me e qitë një kusht, thot, cilë është kushti? Thot, une, thot, sa po u bona musliman, mirë po du që Allahu me më falë gjunahe, dhe më thonë, kushti ima që Allahu me më falë. Dhe i thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, thot, a nuk e di se kalimin islam është shlyrje e krejt asaj që ka qenë. Pendimi, teubeja në këtë rast, është shlyrje e krejt asaj që ka qenë. Haxhi e kështu me radhë. I përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam disa gjana. Pra, pointa është te pendimi, te teubeja, e cila në të vërtet në këtë aspekt është një veprim. Duke qenë se bëhet për hir të Zotit, edhe motivi aty është shumë i pastër, pra mund të themi, është një adhurim i cili njeriu i jep shumë përfitim të madh, i cili njeriu e bën tjetër në një farë mënyre, i jep mundësinë që të rilind, pra është një resetim i tansëshëm. E dëgjova para një 2-3 ditëve bujar një trajtim që më ka mahnit, fliste për teubën nga një këndvështrim pak edhe psikologjik, duke qenë se, po mendoj, njëri me kompetencë, që sëse shihej që, dhe më thonë, ka dije edhe të psikologjisë, edhe njëhë natyren njerëzore. Edhe po thotë, nuk duhet të kufizojmë ne teubën vetëm me pendim. Dhe për një mend, është e sakt, ishte e mrekullueshme. Për arsye se, pendimi zakonisht te njeriu shkakton keqardhje, ndërsa keqardhja e vazhdueshme njeriu mund t'i shkaktojë edhe depresion, mund ta bëjë atë në një gjendje shumë të keqe. Po e zëm, nëse dikush nuk ishte në gjendje me e ruajt shëndetin e vet, ose me e ruajt pasunin e vet, ose me e ruajt shtëpinë e vet, ose me e ruajt fëmijën e vet, ose kështu me radhë. Edhe me bëmë ju mushmendja se dështimi ndodhi për shkak të papërgjegjësisë, për shkak të shkujdesjes së tij. Unë mendoj se ky njeri, varësisht prej humbjes, edhe keqardhjen ka më pas nivel, po ajo keqardhje nuk ka më qenë thjesht keqardhje e natyrës, më vjen keq, s'kam çka më bëj. Jo, ajo do të shkaktojë te ky njeri, mendoj, një rënim të tmerrshëm. Dërsa teubeja dallon prej kësaj. Ani pse te rasti i mëkateve dhe i gabimeve me dallime gjithsesi, mirë po ka mundësi që njeriu t'i bëjë vetes një zullum shumë të madh, sikur sa është përmendur edhe në Kur'an, nëpërmjet mëkateve të ndryshme. Por Allahu i Madhruar thot pendimin duhet me e ka dhënë si mundësi, e ky tash që po e trajton këtë, thot pendimin duhet me e trajtu teubën është fjala, thot duhet me e trajtu edhe me një dozë të gëzimit. Me një dozë të ndjehurit të mirë, për arsye se, thot, njeriu do të me undi mirë që Allahu ja mundësoj
që kytë heqë dorë prej veprimeve të liga, prej punëve të këqia, prej mëkateve, prej atyne që nuk ka dashtë me bo, të heqë dorë prej lanjes, praktisje për punëve të mira, pra, këthim ka e mira edhe largim prej të keqës. E, kur Allah të amundëson, kjo është me gjithat e një sukses, këti suksesi besimtari duhet t'i gëzohet. Që dhe në thotë se, besimtari, kur i mundësohet teubeja edhe kur e përjeton teuben, duhet ta përjetoj me një gëzim të veçantë, e tash për me stimulu vetën që një men duhet të gëzohemi edhe të ndjehemi mirë nëse Zotin në mundësën që të pendohemi, duhet me e përmendo dhe një detaj që gjithashtu është shumë i rëndësishëm, po është edhe motivus një kosisht, i dërguari sallallahu aleyhi wasallam thotë Allahu i gëzohet pendimit, teubes. Allahu i gëzohet teubes, robit të vetë. Më te përsesa një njeri që ta shembolin edhe krahasimin, edhe pse e pa krahasushme se Allahu ma shumë. Mirë po thot një njeri i cili ka qenë duke udhëtu në një shkretir të gjerë dhe është ndalë me pushur në një hije, në një qast e ka kotë gjumi dhe kër i ka hapë sytë, nuk e ka pa devën e vetë cilën e ka pas aty afër. Nërsa në deve e ka pas ushqimin, e ka pas gjësendet e veta, krejtë që i ka vyjë, ka pas aty. Edhe paramendat tash, asë nuk ke ushqim, asë nuk kemi që ka me vazhdo rrugën, edhe sheh, andej, hecë nga pak, e sheh se s'ka, edhe këthejt prapë në atëhije, po thuj si ishë gënyim. Dhe një moment, i mbyllë sytë, rrinë ashtu duke paramendu tash, që shka me marrë vdekja, që ka do të bëtë me mu kështo? Thotë kur i hapë sytë, për njëherë e gjenë devën afër vetës, te koka. E kapë për kapistri, edhe në atë moment, dhe më thonë me usiguru se e kapa, nuk kam e mikë edhe njerë, thotë edhe në atë moment për i gëzimit të madhë, donë me e lavdru Allahun, po për i gëzimit të madhë e tralton gjuha, venë se me thonë, o Allah, ti e zoti im, e unë jam robi jëtë, thotë, o Allah, ti e robi im, e unë jam zoti jëtë. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, akhta e min shiddet il ferah, thotë gabon për i gëzimit të tepërt. E tash krejt këto, paramendoje, na mund të paramendojmë situatat këtila, pa. Edhe hipotetike një jetën tonë, sa do të gëzoheshim sikur të nëndote një diçka për cilën nuk kemi pas shpresë, kemi qenë zhgënjym, a diçka e rëndësisi jetike. E, Allahu i gëzohet të ubës robit të vetë, ma shumë se kaqë. E tash nëse Allahu ta mundëson ty me e bo një kësi këthimi, me e resetun këtë form të jetën tane dhe veprimtarinë tane, edhe me u regulu, me pastru dosjen tande. Dhe me këte, në mes tjerash, le që nuk kime qenë në më dyshje, atë të pranon, Allahu a nuk të pranon, atë i hapë dyrë të këthimit, apo nuk t'i hapë. Por për kundra zi, e ke garancin se Allahu i madhruar gëzohet shumë për këthimin tanë, qysh kime ndi vetën përveç se mirë, qysh kime e përjetu për të obën përveç se me gëzim, jashtë zakonisht ma. Pa. Dhe tashmë kanë filluar të na telefonojnë shikuesit, do të mirëpresim telefonatën e parë. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Një pyetje për hoxhën. Po. Unë jam kanë shtatë zonë, edhe s'ku mujtë me një në gjeru se dhe të që këm në spital, tri java një mujtë. E këm në gjeru e më sa nëna vetën kanë e tajte, mujtë e mlaj, e po më thojnë nuk dzinjë në të dita. Qartë. E kuptuam. Faleminderit. Me presin telefonatën tjetër. Alo, Nani. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një çështje për hoxhën. Po. Nëna ime është smundur i pa vetes. Po. Dhe është agjeru, nuk po ka qeshtje në dietat e rinit, ka thënë që nëse agjeron, mund është me radhën dializ. Dhe i duta një këshim për nëmën, që me vinë që nësë me agjeru se në të mënët. E qa sërtë? Ashtë në regu? Po, shë. E qartë është pyytja, falinderit. Ja, alikum. Alikum selam. Tëre hoqë, ka agjeruar të hanën dhe të ajnëtën, mirë po i kam thënë që kjo nuk është kompenzimi i ditëve të pa agjeruar e gjatë Ramazanit. E kemi thonë disa herë, në këtë studio edhe gjëtiju e kanë thonë edhe huxhallar tjerë, edhe është e gjithë njohur, se njeriu ka arsye për mos me agjeru Ramazanin. Arsye është smundja, është udhëtimi, ose ndonjë situatë që mund të krahasohet me këto dyja.
që në një farë mënyrë e bën agjerimin të pamundshëm ose shumë të rand. Dhe njeriu kur nuk e agjeron Ramazanin, i ka pastaj 11 muaj mes dy Ramazanave me liri të plot, të pacenueshme, të pakufizume, që me zgjedh kur ka me i kompenzu ato ditë. Që do në thotë, nëse zgjedh, me thonë, du me agjeru të hanë edhe tajtë, edhe me njetë kompenzimit, absolutisht nuk ka kur farë problemi. Kështu që ata që të kanë thonë se nuk numrohet, nuk llogaritet, e kanë thonë pa dije edhe pa përgjegjësi. Pra, rëndësishme është që kjo nëse ka pasur një jetën për kompenzim të hanëve dhe tajteve. Sigurisht, unë mendoj se ashtu u shpreh ajo zonja, thotë i kom agjeru të hanë tajte me njetë kompenzimit. Edhe sigurisht që në rregull është. Qartë, kemi një tjetër telefonat, alo? Alo, selamun aleykum. Aleykum selam, mërë nani. Pali, Po? Keni pyetje, po? Pron një gjyshës tonë. Gjyshë jenë pa pas vazhdi, ata jenë i kena maru shpirën për në gjyshës, a i ka dhonë, a i keni pasi të me dhonë diqka për shpirët kënë betë sajna, apo qyshë? A banë edhe njëherë pyetje në të lutëm? Gjysha janë nuk ka pas vëzni. Onështë, janë ka vishë dy motra. Jena në pro gjyshët. Dhe më thonë, gjyshja e dajve, apo? Jo, gjukja, kështë gjyshja e shpijt. Jona e popit. Po. Dhe? Pastaj? Dhe, do shta me dit, a, do të me dhonë diçka për tyze, për hise tyze, apo qysh? A, po mund të kuptoni... Po thu përhise të kujna, gjyshja a kalon të rashgjimtar përveç juve, apo jo? Po, na i kalon kreve djemë vetë vetë e kalon. Edhe është ndame me regull? Po. Dhe tash... A bon me e mendu të mirë pytjen, qka po dënë me pytje, ma sa me nga kalzu neve, se... Nuk po të marim vesh. Me gjas po na dëgjon në përmjet televizorit dhe po ngatrohet pastaj. Të lutem, na dëgjon vetëm në përmjet telefonit dhe na trego se çka po doni me bo për gjyshen ju. Pra gjyshja pas ka vdekur, apo? Jo, gjyshja është gjallë, po jena në prëmë të sojna, po dujna me dhëmë diçka për shpirt prëmë dhe të sojna. Ha, e qartë. Kjo është pyetja, po? Po. Mirë. E qartë, pra po jetoj në pronën e gjyshës. Mirë. I përgjigjim me një herë pasi që është... Pastaj kalim... Masi është pyetja në zejtë. Po. Po. Dhe më thonë, ju jeni duke jetu në pronën e gjyshës, të cilën gjyshja u a ka dhanë në një farë mënyre, se sa mujta mi u kuptu, të gjithë bive të vetje u ka nda pasunin që e ka pas, edhe kjo është absolutisht në regullë. E gjyshja, po supozoj është me juve, ose me ndonjë djalë tjetër, nuk ka rëndësi. Dhe tash ju po doni me dhonë diçka, me bo diçka mirë për gjyshën ose për prindrit e saj, nuk ka kur gjatë keqe. Edhe heq mos me pas qenë kjo parathanje, ves thjesht pse e keni pas gjyshe, bon me dhonë sadaka në emën të saj, bon me dhonë sadaka në emën të prindve të saj, e kështu me radhë. Do më thonë, gjdo me i për të mirë që e bani, edhe sevapin e saj ja dedikoni dikujt, do më thonë, vej pra bot për hirtë zotit, mirë po sevapin ja dedikoni dikujt, mendoj që është në regull, e në këtë rast, derisa kësaj loki ja paskit pa hajrin shumë, atëherë moralisht mendoj që obligoheni edhe me u kujdes për te sa është gjallë, po një kosisht edhe sa të muni me enderu. Po mendoj është pozitive për një loke e cila ka pasardhës, fëmije, nipa e mbesat këtil, që pyesin edhe interesohen çka me bëti çka për me enderu gjyshen, qoftë edhe në përmjet të dhonjes sadaka për prindrit e sajt vëdekun. Kjo është e mirë besaj. Qartë. Kemi një tjetër telefonat, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Ndeshte me i bo dy pyti e hujës. Po? Pytja po është një person që e kemë varos para 3 dite, kur jënë konë në potak të vërëzat, të më thonë vërëti është rafshu. Qëfar kuptimi ko kjo nëse ko ne kuptim? Edhe pytja dytë, dhurimi vullnetari gjokot, ta e prisha gjerimin, do më thonë, kur dhja që më është mungese gjokot edhe ko kërkirat shumë të për në lëru gjak. E qartë. Thot nëna ka diabet, agjeron mirë po rezikon të kaloj në dializ. Qëfar e këshiloni? Pra jo me gjas nuk donë të aprish agjerimin?
krejt nonave, edhe babalarve, edhe gjysheve, edhe gjyshërve, në situatat këtila, ne e marim verdiktin e mjekut, dhe nëse mjeku thot se edhe njerëzit me diabet nuk janë të gjithë të një kategorie. Ka të atil, s'po ku këte e di për i përvojës të komunikimit me njerëz, ka të atil që e përbalojnë agjerime. Mirë po, njeri ju i smur, me diabet ose me qka do qoftë, të cilit agjerimi ja përketson gjendjen akoma më tepër, ose ja vonon shërimin, ose ja komplikon situatën, ose rrezikon me e qunë, do më thonë, në smundje matëran, të këtilët, jo vetëm që janë të lirum, mos me agjeru, por nga njerë munden me bo mëkat edhe me bo gjunah, nëse agjerojnë posaçërisht, nëse njeri me diabet, por e ka situatën nën kontrol. Insulina, ilaçe, trajtimet e ndryshme, situata është nën kontrol. Jo thot du me agjeru. E tash agjerimi prej gjendjes së diabetikut e qanë në një, sikur se rasti i dializës, unë mendojnë se në këtë rast leqës fiton se va, por mundet edhe me hynë gjuna. Andaj unë e po them kështo, verdiktit të mjekut, kur mjeku me përgjithsi thot se agjerimi e dëmtan shëndetin tonë, ne si o gjallarë vish vullën i aqesim. Por arsye se na nuk jemi kompetent për me vlerësu në aspektin e shëndetit. Unë gjithmonë, kur më pyt dikush për pytjet këtila, gjithmonë i them, a e ke konsultu mjekun? Valla mjeku më ka thonë që agjerimi është i papërshtatshëm. Në rregull, mos agjero. Agjerimi rrezikon. Mos agjero në asnjë mënyrë. Domethënë këto punë mjeku, domethënë e din gjendjen e secilit pacient. Mirëpresim një tjetër telefonat. Alo. Mirëdita. Mirëdita. Selam aleikum. Aleikum selam. I falenderojm Zotit më pari që munda ta marr lidhje se 20 minuta. Toha, po më në fund e arrita qëllim. Kam dy pytje hoxhës. Po. Më intereson të di gjendjen tonë, për shembull kam të gjuhë se 33 vjeqar do t'jemi në gjenet, mosha jonë adekuate do t'jetë, por nuk po mund dhe me ditë një shpjegim po dupe i hoxhës se ata poshtë që kanë lindur, a do t'jenë fëmija apo dhe ata do të bëhen moshën 33 vjeqar në gjenet? E qartë. Kjo është pytja e parë. Pyetja e dytë është, si që ndërpuna me disa persona që i besojnë Zotit një, mirë po librit Kurani të shenjt nuk i besojnë. Një shpjegim edhe për këtë. E qartë. Edhe treta, për shembu të ashti sada 4 fitri na puna afrohet, për shembu si do të menagjohet, ku do t'i qojmë ato, a keni informacione me na shpjegue? Edhe ju përbëzoj për emisionin, se me të vërtet të në keni emisionit të qëlluara, po na freskonin ditët e Ramazanit edhe në këtë pandemi, po na ofroni diturit dobishme, edhe po na forcojt imani. Ju përshëndes, edhe gjithë të mirat. Kalosh i mirë. Thot, i rafshohet vari një personi prej cili është varosur para sa ditë. Nuk ka ndonjë kuptim, nuk ka ndonjë mesazh kjo, absolutisht. Ne e dim, praktika jone e varrimit është me, dhe më thonë, varri, drasat, mund t'jen shem drasat, mund t'ken ndodhë qka do qovë, dhe më thonë, nuk ka te rafshimi i varrit, dhe më thonë, nuk do t'me e marë si a ka nëj kuptim ose a ka nëj mesazh mbra pa kësaj. Dhurimi gjakut a e prish agjërimin? Po, si mas mendimit ma të sakt juridik, dhurimi i gjakut edhe marja e gjakut e prish agjërimin. Ai i nderuari e përmendi e thot, po, nga njerë paraqitet nevoja. Paraqitet nevoja, për me dhonë gjak urgent, shkon jep gjak edhe haje qatë dit, e agjëron njerë tjetër. Ke shpëtu jetë, po tash me shpëtu jetë edhe agjerimin, unë i kësha dhonë për parësi shpëtimit jetës dikujt, atë ditë e kësha kompenzu edhe kësha logaritë që Zotë i ka me më shpërbly, tamam si për agjerim. Po du të them, në raste emergjente, s'ka i shmërisht emergjente, dhe më thonë dhurus të gjakut japin gjak edhe ditën, nuk ka problem, edhe atë ditë e kompenzojnë me agjerim kur të kenë mundësi. Në raste që s'janë emergjente edhe s'janë urgjente, atër lejni me dhonë gjak masiftarit. Edhe tash qyqyre e pash para 2-3 ditve, do më thonë enti transfuzionit gjakut, e këshin zgjat edhe orarin e punës, ma dje me preferencë pikrisht për shkak të Ramazanit, që të vi njerëzit edhe të dhurojnë gjak masiftarit. Do më thonë, e lojmë këtë punë masiftarit edhe jemi shumë rahat. Ama në rast të nevojës skajshme, atëherë edhe nëse detyrosh me dhonë gjak, e ke prish agjerimin subonami. Do më thonë, këtë rast prishje agjerimit nuk është në të shkim për ty që ke vuru gjak, është rujtje e shëndetit tanë.
Do thonë, kur thuhet agjerimi prishet për shkak të dhurimit të gjakut, kjo është për me rujt shëndetin e ati i cili jep gjak, edhe për me i kanalizu këto punë me kohë të përshtatshme. Qartë. Mirë, kemi telefonat sërish, e mirë presim, alo. Alo, selam aleikum. Aleikum, selam. Do shta me bo një pytje, hujës. Po. Unë e me gjithë burë folna, po forëzi nuk e folëm kështu të ashtë që duhet një më një bo imam, po folëm vëtë e vetë. A po me qënë dhe me thonje, a bon, më folë kështu, a veç duhet më bo burë imam që më gjithë dhe zonë më bërë ti. E qartë. Okej, okay, selam aleikum. Mosha e poshtjeve në xhenet, a do të jetë 33 vjeçare apo si? Jo, nuk do të jetë. Domethënë poshtjat nuk do të rriten se po më ne ata që kanë vdekur si poshtje si mbas gjitha xhasave do të ringjallen si poshtje si fëmijë. Edhe do të jetojnë ashtu në si më thon bashkë me prindrit e tyre xhenetli. Ndërsa mosha 33 vjeçare është për ata të cilët e kanë kalu këtë moshë edhe ndoshta si nderë edhe si shpërblim do të bëhet një rinim, një ripërtritje e aty në njerëzve do të thejnë moshën 33 vjeçarë. Si qëndron puna e disa njerëzve që besojnë në Zot, por jo edhe librin e ti, pra Kuranin? Besimin në Zot i ka edhe do kushte tjera cilat duhet të kihen parasysh. Të besosh Zotin, të mos besosh libra, të besosh Zotin, të mos besosh pejgambert, nuk është besim. Se besimin në Zotin nuk është thjesht veç besim në ekzistencën e ti, po ka një koncept i cili është shumë më i gjan se kaq. Po, kemi një telefonat. Alo? Alo, po. Të dëgjojmë? Jeni në kuadrun në emision. Desa me ta bojë një pytje. Po, largohë për televizorit, lutem. Selam aleikum. Aleikum selam. Unë dëgjojnë a mi? Po, ju dëgjojnë, por largohë për televizorit. Mje. Desa me ta bojë një pytje. Ka vdekë vjohi. Po? Edhe... Ja, kom bo treta teknike. Unë jam motra ti. Po? Edhe në këtë mund Ramazani, të këmë qërësit një hus, me kënu surë për shpirë tjena. Po? Po, edhe desha me dit me vetë hodë që në më pranuhet. Edhe dosha me aburë të të vejtës. E qartë. Falënderit. Shkoj se më hershme, pyeti për fitrat, po me i dhanë. Po vije koha sadakatul fitrit, po, se sadakatul fitrit është një ibadet, një adhorem që dhe më thëmë bëhet në fund Ramazanit edhe në një farmyre plëtsohet e koloriti i gjitha tyne punve të cilat i kemi bëhet në Ramazan. Unë mendoj se është zgjidhja shumë e thjeshtë, dhe më thëmë sadakatul fitrin e mbledhë bashkia islame për medreset dhe bënd t'i japim aty, ose eventualisht mundet dikush t'i japë sa dhe katul fitrin edhe fukarave drejt për drejt, dhe më thonë, fukara ka mjaft, dhe më thonë, nuk shonë ndonjë një diçka të veçant që ka bo këtë Ramazan, ma të veçant se Ramazanet tjera, për me ushqetsu se që shkina mja bo me sa dhe katul fitrin këtë kohë. Qartë. Vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo? Alo, dishta me pyetu që në kur të folim nga në shve. E si tirë hëgja në Azan Gjami, a banë nga mu folë më një henë shve? Për drejke i qini e këtë vaftet. A në sabat gjësurë, mas i mësokit e folë i të vahin, a onë regëm? Po. E qartë. Mirë. Kalem tek namazin, thot e falin veç e veç. Po. Me u falë në shpi edhe me e falë namazin në ndaras, po menoj me u falë për e zonë burë edhe gruja, ose eventualisht edhe fëmijët edhe familjartë në përgjithsi. Edhe me e falë në ndaras, farzin, namazin është në regull, mirë po me u falë bashkë me gjemat, ashtu që po e zonë burë me u bo imam, e gruja me u falë me te edhe familjartë, po menoj, i jep namazit vlerë matë madhe, për arsye se namazin gjemat është 27 herë më i vlefshëm.
se sa namazi vetmas. Kështu që ne, përveç asaj brengas, a e kemi në regull, ase kemi në regull namazin, duhet të brengosim edhe qështë t'i japim vlerë matë madhe namazit tonë, dhe qështë fitojmë se vapë ma shumë. Pa. I ka vdek vlaj, ka porosit me i ledzu sure. Allahu, inshallah, i mshiran të gjithë të vdekurit tanë, atyre që kam vdek këtyre ditve, edhe atyre që kam vdek maherat, e në mshiroft edhe neve që kemi mbet gjallë, edhe të vdesim një dit të gjithë. Është pozitive edhe për të përshëndet brenga, çka të bëj për të vdekurin cilin në rastin konkret motra për vlaun, ose dikush për familjarin që e ka dasht. Kjo është dëshmi se njeriu me gjithate edhe pasi t'i vdes i afërmi, nuk ndahet prej ti. Prap ka dëshirë me majtë një lidhje, qoftë edhe me diçka që ati i ban hajrë në varin e ti edhe në të përtejmen e ti. E tretat, e të shtatat, e të dyzetat nuk kanë në e farë baze, dhe më thanë si manifestime, në fenë islame nuk kanë bazë, kështu që nuk po du me thanë se s'keni bo kurgja, mirë po ne duhet të orientohemi ka ajo e cila është e argumentume. Kështu që ajo më e argumentumja dhe më e konfirmumja për ty si motër të cilës i ka vdek vllau dhe dëshiron me bo diçka për te, është që të lutesh për te në vazhdimësi. Mos thuj, zdi mu lutë, se me u lutë nuk ka ma kolaj në dunja se sa me u lutë. Konsideroj se njeriu lind i ditun për me u lutë. S'po thëmë për me u falë du të me mësu, për me lezu Kur'an du të me mësu. Mirë po për me u lutë, pse? Për arsye se lutja është shprehje asaj që ka ndinë në shpirët si nevojë ose dëshirë tonë. A ka ma letë edhe ma thjeshtë se kjo. Edhe ti shpirët i dhëtë e përjeton dhimbjën e humbjes e vlaut, edhe ke dëshirë që Zotë e atë të atrajtoj me mshiren e ti. Thjesht kaqë. Këtë do të shpresh në lutje tua, të thosha Zotë më shiroj e vlajnë tja. Dhe lutjen duhet vlerësuar, sigurisht oj, si mundësi e madhe, apo jo, sepse nga njëherë njerëzit të konsiderojnë vetëm aspektin material që mund të bëjnë për dikë. Shumë mirë, e ke thonë. Lutja është prigjonave më të mrekullushme. Prigjonave më të mrekullushme, edhe ti vetë që jashe hajrin shumë, edhe dikur që ta shë hajrin, edhe e ke një njeri i cili, po e zamë, akoma s'ka vdekë, se ke pa motit, bjen mend para iftarit, mu lutë për te. Është sikur mi abo ku e dihën se qëfar dhurate, apo këtane, njëta gjo është edhe me të vdekurin, kështu që lutjen nuk do të me e shpërfil. Qartë. Vazhdojmë me telefonus të tjerë, alo? Alo? Urnani? Salam aleikum. Aleikum, salam. Dhe uroj për këtë emision që i kene të mërkullushëm, Allah i ka bërë dhe ishtë për blevë. Amin, edhe juve. Dhe ishtë ta një pyke hoxës? Po. Stad e këmë shti edhe shokun tem me o falë. Po. Unë i përgjë 5 vaktet e ajë gjo, vishë a gjëran. E stad e këmë shti, po tashti, ajte ke nuk mujë një ndarë rekatët, tashti unë nuk mujësha një nejtë për masë, po nësë më po ajë, po dëshke pak ma, gokë të dhejtë po ju, pak ma përshëta, mos këmë vodhë një shkartë pjeqë. Këmë nejtë baras me ta, do më thë, për më shiku ajë që shpidoju në rekatët, që shpobojnë. E qarë? Më të vada një gabin, edhe ju përshëndes me selam aleikum. Aleikum selam, falimderit shumë për telefonatën. Vazhdoj me një tjetër telefonuës, alo? Alo? Po? Falte, a jëmë kyqër? Po, drejt për drejt në emision, po të dëgjoj me hoxhën. Falimderit shumë, zot ju shpërblet. Amin edhe jove. Falimderit shumë, kam dy pyetje për hoxhën, nëse ka mundësi të lutem. Gjithsesi. Pyetja e parë është? Ja, po, pyetja e parë është, për me kënu një qëllime, kam dëgju tash, thua që 72.000 herë duhet me thonë la ilaha illallah, e të pyetë hoxhën e më dinun, sa herë duhet me thonë për afërsisht për me kënu një qëllime? Apo më dëgjën të lutem? Po. Edhe pyetja e dytë është, në kur të falet Taravija, po? Në rekatin e dytë ullë që rrinë, po? A knatët të jati apo dhe selavatët? E qartë. Shumë falënderit për telefonatën. Do dy shpërblet, Allah u apranov të agjërimi në vazhjërim të letë. Se është jemi sërë shumë i qëllumë që vërtej, po në i qënë kohën shumë shpejt. Shumë falënderit për këtë fjallë. Thot,
A me u falë, me njëherë pasi të dëgjojmë ezanin që thret në gjami? Thirja ezanit është lajmërues se ka hy koha e namazit. Dhe në momentin që ka hy koha e namazit, ti mund është me u falë. Dhe më thonë, mm-hmm. thirë ezanin gjami, ti mund është me u falë. A me thirë edhe unë ezanin, pse mos me thirë nëse falësh në shpi? Dhe më thonë, namazin e kitë vlefshëm, edhe nëse falësh pa ezan, mirë, po pse mos me thirë? E dhe sabon, në sabat thot pres 30 minuta në regull je, dhe më thonë namazin e ki në regull. E thot burri ka fillu sot me u falë, ndërsa... Jo, nuk tha burri ka fillu me falë, tha burrin e kumshti sot me u falë. E une i kisha porosit atë motrën me thonë, mos thuj e kumshti burrin me u falë, se me bo me një shok të burrit, i thonë që është shtini gruja me u falë, o droj e lenë namazin. Po thuj, elhamdulillah, ka fillu me u falë. Do të krenohë taj, sigurisht para shokve, do thot jam krenar, se është punë e mirë. Se më ka po hajrë, sigurisht. Po, ka fillu me u falë edhe tash i gruaja o dasht me qëndru afër ti, jo mrapa ti, për me i tregu se qysh falë namazin. Unë e besoj që s'keni bo ndo një gabim. Për kundra zi, keni bo vej për të mirë. Madje, kësha thonë në këtë kontekst, edhe me bo diçka gabim formalisht. Po e zomë, se gruja s'mundet burit mi u bo imam. Pa. Dhe më thonë tash, ndoshta bash për me ishdasht ma përpara me konë që ky me e pa, qysh po s'ban. Po, edhe me bo diçka gabim formalisht, në sensë vepra, me gjithate mbetët e mirë. Dhe konsideroj që dy njerës që janë të afërt ndërmjet vete, që duhen ndërmjet vete, i kanë bosh njëri tjetërin, si në rastin konkret, bashkëshortet ndërmjet vete. Sigurisht që ata çështjet edhe këtë problemet e dunjas janë gjendje me i nda bashk, edhe brengat i ndajnë bashk. Po paramendo sa e mrekullueshme është kur i ndajnë edhe brengat e jetës për tejme edhe brengat e ahiretit. Një grua e cila vetë falet, po në një farë mënyre s'don me shku vetë në xhenet, don me çdo kusht edhe burri i saj me shku në xhenet. Unë mendoj se ajo familje do të më qenë shumë e bekuar, shumë e mrekullueshme. Andaj të përgëzoj ty motër e nderuar, e përgëzoj edhe burrin tënd që ka filluar me u fal, dhe lutemi që Allahu ta forcoj që namazin ta vazhdoj deri në fund të jetës. E qartë. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo. Alo, të vazhdim. Aleikum selam. Dinstani kriti hoqës në obo. Po. Nona ka dhejtë këtëra 5 mëjtë. Po. Edhe këm qenë ato në 3 mëjtë kër ka dhejtë, e unë e këm po të me van shpirtë, e s'ku mund të jafru në ti mund të shka. Këm punë këna, këllut në më ma shpiku. E qartë. Salim derit, selam aleikum. Aleikum selam. Një qëllime thot për me e bo, kam dëgju që duhet 72.000 herë, e sa duhet realisht të dënë me ditë shikuesja? Qëllime ose kelime është me e shqiptu kelime të të uhidin, fjallën e të uhidit ose dëshmin e besimit që është fjallë la ilahe illallah. Dhe nuk ka vepër e cila vijen peshore marand se sa kjo fjalë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një njeri do të dalë para Allahut fuqiplot për të llogaritë dhe për të gjykuar, edhe Allahu i madhruar ja sjell regjistrat e veprave, se secili prej neve do të përballet me ata regjistra, çdo gjë që kemi bërë do të jetë shkruar me saktësi të plot nëpër dosje. Edhe vijnë regjistra shumë të mëdhej, shumë, po mendoj shumë numër. Po krejt me veprat e këqija. Edhe kur i qesin peshore, veprat e këqija i qesin në një anë, ato peshojnë, mbi peshojnë. Dhe dëshpërohet ai robi. Allahu i thot, a janë krejt në regull, apo më hënë diçka, mos të ka bo padrejtësi këta që i shkruin. Thot, jo, krejt po i pranoj, këtë janë veprat e mija. Thot, edhe ai ashtu i zhgënjim, si kur me prit, hajde, kur po më qonin në gjehnem, ma, i thot, Zotë i prit, thot se e ke një vepër të mirë të na. Edhe nxirret një kartolin, Zoti e din qysh ka me qenë e kartolin, po deri sa përmendat si kartolin, një zakonisht unë kërë përmendin këtë hadith, boj me dorë kështu, se e paramendoj si diçka shumë ma e vogël në relacion me regjistrat. Mm-hmm. Edhe thot, këte kina me e qitë, ka kjo ana e peshorës ku janë veprat e mira. A i shgënjimi shkreti, thot, o Zot lejme, se që të hesë, thot, qa ba kjo kartolin, me që këta regjistra, me që thot dosje. Thot, ne si bojmë zullum askujt. Edhe aty ndodhë mrekullia për arsye se në atë kartolin ka qenë e shkru me dëshmija ati burit, la ilahe illallah.
edhe kur e qesin, ajo atë shumë peshan sa që ketë ata regjistrat fluturojnë. Edhe e siguron njëri shpëtimin me fjalën la ilaha illallah. Me qëllim e bona këtë hymje, këtë parathanje, nuk e harrova pyetjen. Mm-hmm. Por ta kuptojmë se qëllimja, fjala la ilaha illallah, është diçka shumë e vlerë. Ne mund ta themi edhe 72.000 herë, edhe ta themi 700.000 herë. Sigurisht do të jetë prapë me vlerë. Mirë po, nuk do të harrojmë për jetimin. Ban ta themi edhe vetë 7 herë, ose vetë 3 herë, po të përpiqemi ta ndjejmë në zemrat tona. Edhe mos të bojmë qëlimen, fjalin la ilaha illallah, mos të bojmë valut për me i dhuru dikujt, me i dhuru dikujt troshat sevapeve. Po të bojmë valut derivat për vetën tonë. Ashtu që vetës të sigurojmë një lumëturin në botën e përtejme dhe një shpërblem të shëndrueshëm, duke thonë la ilaha illallah për vete. E të vdekunit, s'kemi pse i kujtojmë detyrimisht me qëlime. Bon t'i kujtojmë me lutje. Allahu prap do t'i shpërblej. Synimi ju në qka është? Synimi ju në që Allahu të bojë mirë aty në të vdekunve. Ashtë kështu apo jo? Mm-hmm. E bojmë me lutje. Qëlime më bone për vete. Edhe nëse ulesh edhe thu 72.000 herë. E din sa kohë donë për me thonë 72.000 herë. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bërën e sa e pak ta 72.000 sekonda. Të thonë me ditë tanat duon. Po e bon për vete. Po mas e ke përfundu, lutesh për vete. Lutu edhe për të vdekur e tu, nuk ka të lashe. Mirë po qëlimen kuptoje si diçka që ty të vynë, është diçka me cilën është të lidhë një jetë ajote, mëse bom për tjetër këndë. Po, inkuadrojmë telefonatën e radhës, më pas vazhdojmë pyetje tjera, urnoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga është ta me pyetë hoxën, tashë po. Në kohë të istarit, mm-hmm. Unë e ju bazov në gjithë se masë të regullave, që kom pas babës e da gjyshit. Kër tret azane, të rritat kryhet azane, une nuk e prishe i tarin. Nërsa kom kritika për këtën e tjerve se ajo është grabin. Edhe tjetra, ka është me të hoxën, gjithë herë, kom qëtë me lanë si fyrin pak të 20 minuta para i sakut. Edhe për këto kom kritika se una tëri 10 minuta masin qatët. Kisha da është në drejtu o hoxha, qëla është ma drejtë, mënyra së si unë dhe të kaj apo të kritikat e mija. E qartë, e qartë. Përnderit. Përnderit, juve. Thëtë, kur i falim të ravit në rekatën e dytë, a duhet të themi edhe salavate? Po, do thonë edhe ata që i falin, po menoj të ravit, mund të falin nga dy reqate, dhe gjithësysi i thu salavatet, por edhe nëse i fal ka 4 reqate, prap thuhen në reqatën e dytë salavat. Qartë. Thëtë, më ka vdek nana, nuk kom ujtë me i dhonë ndim, a kam gjuna diçka? Nuk kem ujtë, gjithmonë kur thuhet nuk kom ujtë, do thonë pa mundësia për me e bo një punë, nuk tërheqë pas vetës për gjithësi. Sko mujtë. Ske dasht, është tjetër më abet. Ske mujtë, nuk e ki gjuna. Por obligimi ndaj prinderve nuk përfundon me vdekjen e tyne. Obligimi jonë, pra nuk përfundon me vdekjen e tyne. Obligimi jonë vazhdon edhe, derisa ne t'jemi gjallë, lutemi për ta, japim sadaka për ta. Do thonë, gjdove për të mirë që e bojmë, përpichemi që të lutemi që Allah i madhruar të jep edhe aty në hiset se vapeve prej vejprave tona. Qartë. Kalojmë tek telefonata e radhës. Alo? Alo? Ur nëni? Kam të kjoj kje për hoxën. Po? Qka thët për kjo? Me vetë. Unë do bëjë zikër gjithë për sabaj akshëm, mm-hmm. Masë që një edhe që falim sahen, edhe la ilaha illallah që i thëmë. Mm-hmm. Do të me thëmë gjithë qështë që i thëmë, ka bëvaki 2-3 herë thëmë. A bo me thëmë ashtu, a rikër edhe kjo, a... E qartë. Jo për që lime, po që vine ki këmë bërë që sa, me thëmë. E qartë. Po të vesh rikër me bërë. Ju kuptuam, falinderit shumë. Thot, iftarin e bëj si pas traditës që kishte bërë baba e gjyshi, pra pasit të përfundoj e zani, bën iftar. Shef,
Fillimi i thirrjes së ezanit. Fillimi i ezanit është dëshmi se koha e iftarit ka hyrë. Edhe në atë moment, domethënë që fillon ezani i akşamit, të dëgjohet, mund të bëhet iftar. Ti preferon me e lënë deri në kryet e ezanit, që zgjat një 2 minuta, 3 minuta, është e drejtë jotja, mirë, po prin moment që fillon ezani, ki drejt me bëj iftar. Edhe te syfyri është një ta gjë. Do thënë, e ke një kohë, një limit të caktum, deri kur ban me hangër. Ti mund është me elon 20 minuta më herët mirë, po deri në atë kohë ban me hangër. E kemi edhe një telefonat për këtë pjesë të parë, alo? Alo, Mirdita. Mirdita? Salam, alo, alaikum salam. A, më një abon një pykje? Po? Jam 7 zonë, edhe punaj 4 rrëtë një. Edhe ta është i kumë një 10 detë. Po që ta është në gjithë po ka marra mendja dhe zarë po ljosa edhe me 12 në gjimë në tas. A e kam gjuna me ndërprej Ramazoni na dhe me rëpëtru edhe a moj qëto që nuk jenë kërë një që të desë një zonë dikoj na dishka sa do se u shtemë se pare se dishka në më kje gukë. A dhe me rëpëtru Ramazoni. E kuptuam, faleminderit. Këtë përgjigje do ta merrni në pjesën e dytë të misionit. E tani të dashur miq, ne shkputemi vetëm për pak çaste, rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer për të vazhduar edhe më tej me misionin Freskia e Ramazanit. Jemi drejt për drejtë, me ne në studio është Hoxha Krem Avdiu, me cilin do t'ju mirpresim edhe në vazhdim. Dhe kemi një telefonat që është në pritje, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Desha mi a bu një pytje hoxës? Po. Gjyshe e një kërë qëta dhe jetë edhe të harën ka është në fol, a do të një njës qatë për qatë, a të një njës kërë t'i kujtohet. Namazit për i fillimet. Haron me u falë, apo haron gjatë namazit diqka? Po. Mirë. Nëse ka meshtu diçka dëgjuesja, apo shikuesja? Jo, falënderit shumë. Pra, gjyshja, nderuar, gjyshja, haron diçka gjatë namazit, apo dërsa i telefonata, mirë. Do t'i përgjigjemi në dy opcione, apo jo, hoqë? Më vonë. Bëj dikër shumë, sa të shikuesja me është me. Kolaj. Mas lehti e kam une. I qëtë standardet, na do t'me respektu. Mirë, vazhdoj me një tjetër telefonat, pas ta i përgjigjemi. Shikuesës e më hershme, e cila bën shumë dhikër. Alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe ishta me abon një pyqje, hëgjës. Po? Prindi jam falet, në gjumon zakonesht, edhe të shpija, amo përbohet shumë nervës, kur përna në kështu, për vje kësë si pecej, kër amo e shonë tukën edhe qilin. Në krejt i thuj në si zbane, krejt amo, si të bëhet nervoz dhe qka të arruhet, në njëherë pjollë të tina janë këtu. Pash një këshil nga hodja, që më bëha, që më thonë, që më të përserit më që të gabim. E qartë. Faleminderit. Faleminderit juve. Po të shikus, jem bëj shumë dhikër, a duhet gjithë me vazhdo kështu? Po. Dhikër në mëngjes, dhikër në mbrëmje, është që e mrekullueshme. Pas taj pyetja ishte, fjala la ilaha illallah është dhikër. Dhikri më i mirë është fjala la ilaha illallah. Kështu që vetëm vazhdo kështu. Sot është shtatë zënë, punon, ka gjëruar 10 ditë, pasaj ka ndërprerë për shkak të vështirësive. Dihet mirëfilli se domethënë të shtatë zonat, domethënë agjërimin nëse shkakton komplikime, atëherë ato lirohen prej agjerimit me kusht që t'i kompenzoj në një kohë të ardhme kur të mundet. Dhe, po e qartë edhe qështje kompenzimit, vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Një pike për hoxhën. Po. Mami i falë 5 vakte namaz, po ka probleme gjurën dhe nuk mundet më falë, dhe më thonë kam përveç ullëm. Po kur i ka dëgju dhe ligjërata, ka thonë që nuk është e nevëshme me kryti në sejzve. A kësha mujtë se i hoqës një spedim pak ma shumë? Po, në qartë. Lëshullit.
Amin edhe juve. Kalim të kjo pytje me dy verzione. Haron me u falë, ose nëse haron gjatë namazit, diçka duhet me përsëri. Hajtë formulojë ti që kështë formulu, se cilin prej verzioneve po t'jepi përgjigje. Verzioni parë, nëse haron me u falë, i ik namazit. Nëse njeri ju haron, pa, edhe heq pakon gjyshe, dhe më thonë edhe, se i do dhe njeri ju tri nga njerë me haru dhe s'tkujtojt, ndoshta më ka rastis mu një dit, me më thirë dikush para ditën telefon, dhe kom haru djetha me e fali këndin. Qita është ta më ranë me anë, qka me po? Thash e falë, qita është i këndin. A do të mi përserit ato namazet tjera? Jo, se ato i ke falë. Dhe më thonë, nëse gjyshja haron me e falë namazin, është mirë ju t'ja kujtoni. Për ndryshja haresa është justifikim, është arsuetim, matje. Dhe më thonë, njëri ju kur haron, diçka me po, është i arsuetum 100%. Pa. Nëse haron gjatë namazit edhe e ka përshka këtë pleqëris, ose përshka këtë sklerozës e gjonave të ngjashme, atëherë shpresoj që edhe në këtë aspekt është i arsuetum përshka këse për gjitha të është një gjendin cilën njeri ju janë dy gjona edhe kujtesa edhe haresa, dy gjona cilat nuk i menagjojmë, nuk i menagjojmë datë. Në thënë, s'kemi, ka njerë ki qenë thutë të mojë menë që të osë në manë menë, ka njerë ka diska thutë të haroj që të osë mundësh me e haru, si janë dorën tonë. Qa? Vazhdojmë të utje? Alo? Urnoni? Pallin në mire, kofë, në falosh për bitë, tukë. Mirë. E ta është një kuadru në emision. Selam aleikum, bujarë dhe ty hëgjën Avdulli. O aleikum, selam. Selam. A mu, shure, sojëm haji, e i kumë gjithë sot do pore, pore të gjithën, qëka duhet më do? E qartë. A mërë dhe, do pore kërë gjithë njeri, se sot i kumë gjithë, qëka u bo, qëka mund me bo me to, a duhet kuj me, po qëka atreje, si vesh pore që, thot, a i në konë qashtu. Po, e qartë. Falemderit, ta shë edhe pak e merë përgjigje. Aleikum selam. Thot babaj kur bëhet në nervoz, e shanë tokën, qilin, kështu me radhë. Gjdo shami është e keqe, ashtu sikur edhe gjdo hidhrim që është i keqë. Mirë po me shanë tokën edhe qilin, është akoma më randë edhe ma e keqe se shami e të randamta. Njëriju të njëndje të hidhrimit dhe të zemrimit është shumë problem me i thonë, ej, mosu bërë nervazë. Se dikujt me i thonë, mosu bërë nervazë e bëjmë nervazë akoma më tepër. Kur është i idhnume edhe i zemrum, me bo me i thonë, mos shaj, ato ndoshta e zemrojmë akoma më tepër. Zemrimit të tjetrit është mirë me i parapri, me e ditë realisht qka po e shkakton atë. Edhe nëse mundemi me ndërmarë diçka, me mujtë me parandalu. Ndërsa ato problemet që i ka në afekt që i shkakton zemrimi edhe përdor fjalë të pamatura e të ngjashme, ato duhet me i trajtu në kohë qetësisë. Do thonë, jo kur është nervoz, më thonë mos shaj, se gjendjet nervozës njeriu nuk e kontrollon dot veten. Mirë, po kur është i qetë, bën me i thonë me shumë dashamirësi, me shumë butësi, me shumë edukat. Më thonë, bab, a e keni veten kur po bësh nervoz sa keq po shan? E din që zban, e kena vetë edhe hoxën, ose mi alëshoni lizeratë, ose hesh, ose thjesht me ngacmu pak vëmendjën e ndërgjegjin e ti, edhe aj pobre, po që, po bona nervoze, po e hupi kontrolën, e mi thonë, lutë Allahun që me ta hi këtë nervoz, edhe kur të vjen puna me u bo nervozën, vend se me shathuj, e u dhubilahim në shejtani rrajim. Edhe me bo me arrit na me shëndru në shprehi këtë thonjen, e u dhubilahim në shejtani rrajim, unë menoj se njerëzit do t'i te i kalonin nervozat edhe hitërimet shumë ma letë edhe ma mirë. Pa. Vazhdojmë me telefonusin e radhës. Alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Dra shtanë kam të në ytje hoqës për namazin e... Këndër gjon? Po. Dra shtanë e abo hoqës një pytje për namazin e... Saletin vitret. A duhet me bërë në manë njëtë për tri rekate, apo duhet me ndo? E qartë. Edhe një pytje do shta, masë që të morëm avdes, a lejuhet me shku mi që u qeni të të tonë kjeru në shpin, buve? E qartë. Oke, falem dirit. Falem dirit edhe juve. E kishim thot... Nëna ka problem me gjurin edhe për çështjen e ramjes në sejdë. Po.
se di e kuptove për jartë që të pyetja, unë e kuptova mirë. I kam thonë s'ka nevoj me ranë sejgjde, jo. I kam thonë se njerëzit zakonisht kur falen ullur në karik, për shembol, nga pamundësia për me laku gjurin, ose nga qëfar do pamundësia tjetër për me ukru se kështu me radhë, zakonisht njerëzit e përdori një logik që me qitë diçka para aty për me qitë balin në sejgjde. E, po ma mërmendja mu që pikrisht këte i ka thonë dikush që s'ka nevoj me apliku, edhe e vërtet është si s'ka nevoj me apliku. Të gjitha ata që falen ullur, për shembol, në karik, ata do më thonë nëse edhe në kom së në rinë, se ka njerë dikush në kom rinë, po do më thonë në sejzde edhe në të shëvët së në rinë, do më thonë ata rukun e bojnë normal, ngritën e pastaj ullun e bojnë sejzden me një krusje, me një përkullje të fjeshtë, të mundshme. Nëse kretë falet në ullun, atëherë rukun përkullet pak, në sejzde përkullet pak ma shumë, po prapë s'ka nevoj detyrimisht me e qitë kokën në ndo një gjotë fort, për shembol një karik edhe një tavolin, ose kështu, s'ka nevoj. Thjesht me një përkullje, me një lëvizje që e shënon sejzden, me sa to e kryin sejzden. Pa. Vazhdojmë me telefonatën tjetër, alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Do është të një pyetje hoxhës. Pa. Është në për kolegën e bodhës, së bodhën e këmë hoxhës, po këmë të mësërë të shirë hoxhës një bodhën i pyetje. Pa. Për njerës të qamën se nuk janë musliman të njërë gjatë muaj dhe tje për është në Ramazan, a është të ndemaj, apo shyrë me për të tërë? A, për në njëherë? Dhe nëse ndërjohet, urdo? Edhe njëherë pyetje në parë? Ata që kthehen në Ramazan, që bëhen fetar, e në Ramazan si janë. A, ishte kjo pyetje? Po. Ta ma. Vishë në Ramazan një shetë 5 vakli, po ta një ma po. Qyve jenë në fe. Edhe pyetja dytë, jenë të evo një dohë për fillimit Ramazanit, gjdo namaz, gjdo i skarë, gjdo fejtë, so, kur në pranuat, a qështë moj me ditë, a ku më pranua, jo, a se shumë jenë mos kërë dytë. Falenderit. Selam. I kam gjithë do pare, thëtë. Haxhia. Që kam me po me ta. Vëllaj, mora, haxhi, i ka islamit të regullat të gjetjes, të tollave dhe të pasurisë që janë pak të randa. Kështu që unë e shpesh herë me po me më vetë, dikush me më thonë, i kam gjithë do pare, që kam me po me ta, a i ke marë halaj, jo, mos i merë, mas mirë ti, marë ahat me ka. Nësi i ke marë, regulli thot do të një vetë ti me shpallë, me thonë, ej, kujna i kanë hupë që ka që pare, se i kom gjithë, unë, se kujna i kanë hupë do pare, se me thonë që ka që pare, po aki dikush, pa i hupë e zhvjen, thot mu më kanë hupë, mirë, po, kujna i kanë hupë do pare, tani ti do shmija ba të pyjtje të verifiku se e sa e në kone, që e në kone, në qka e në kone, në cilin vend kanë hupë, si farma abete, e tek pas një viti, ti një famnyre lirosh prej asaj përgjithsisë të shpallunit, edhe me i bo, pomenoj, me i tjetërsu ato pare. Po në situatët tona që gati shpesher bote pa mundun, e posa qërështë kur janë, po e zonë 2 euro ose 5 euro, do thënë ai shumë, jo shumë e madhe, atëherë në këtë rast jepi sadaka, nëse është e pa mundun me e gjithë kujnë e kanë hupë e mi a këthy, jepi sadaka në emën që ati që i kanë hupë. Do thënë, inshallah, ishkon se vapi. Namazi vitrit, të si duhet me bo një jetin për 3 rekate, apo... Nuk ka rëndësi, me rëndësi është ti po donë, qaj është ka e kitin mendjen thone, qaj është një jetë. Nëse donë me e falë vitrin 3 rekate për një herë, ose donë me e falë 2 plus 1, ose 2 plus 2 plus 1, ose format e ndryshme që janë transmitu, në më thonë qaj është qka po bon ti, qka po donë me bo, qaj është një jetë. Qartë, vazhdojmë me telefonatën e radhës, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Do shta me vetë hodhën zekatin, a dhonë me a dhonë dyshit, një të dyshit dajve. Edhe do shta me vetë hodhën, s'kon lanë 40 vjetë, kur s'ka një nuk a gjëran. A dhonë me pagu, a gjërin, a jam e qatë? E pse nuk a gjëran aj? Nuk a gjëran, vesh nuk a gjëran. Aha, e qartë. Ko? E qartë. A dhonë me bo pagesën, që shë dhonë këta... Mund të të përshemë, a jam e qartë. E qartë, qartë. E mderit. Aleikum selam. Pas abdesit, thot, të bën me i quqenit ushqim? Po, bën, nuk ka të lashe. Fetaria vetëm në Ramazan. A është pendim? Unë mendoj se është pendim. Ani pse, nuk përdu me thonë si praktik që është me venë edhe në regullë, mirë po ata cilët në Ramazan i falin 5 vaktet e bon ma të devasun. Ka plot njerë, si ndoshta në Ramazan nuk e konzumon alkoholin, edhe pse jashtë Ramazanit e konzumon. Ashtë një loj pëndime.
me mujtë qëtyne mjau gjithë që atë momentin e Ramazanit edhe mjau mjeshtru, mjau thonë qëre, lene qëtu se qëta që keni në terezim, ose luni ma, që ke shkone mrekullushme, mirë po nëse nuk e shtërëngojnë si duhet, atë mas Ramazanit prapë këthejen, po unë shpresoj që pendim ashtë edhe shpresoj që kam ju bot dobi atyne njerëzve prej përvojësime edhe kontaktit tim me njerëz, e kom të konfirmume se ka pas plot njerëz që shto që ka në Ramazan o këthy për smari, masan i prap e ka lëshu pak, e masan i prap o këthy e prap kështu, deri një moment caktu, që Allah ja ka caktu që me u drejtua dhe ma nuk ka lëviz prej asaj që ka ashtë. I njëti thot, kur më pranohet duaja? Unë e vlajtë në rumë, nuk e di kur ka me të pranu duaja, po t'i vazhdo me u lutë, po nëse lutë është me sinceritet edhe me bindje, se Allah ka me të pranu, unë e të garantoj prej qëtu që Allah ka me të pranu dua. Të garantoj që ka me ta pranu. Do më thonë, nuk është se Allah zdojnë me na i pranu neve duat. Duat nuk, ka njerë nuk pranojnë, për shkak se na zdojnë. Ose heqim dorë prej duas, ose nuk e bojmë qysh duat, ose nuk kemi sa duat sinqert, ose nuk kemi kujdes për do gjana tjera për rreth. Mirë po, nëse ti me ngulm, insiston, Allah ka me ta pranu duat. Ma dje, nështë ta jetu e lybë vesh një gjo, e po e zomë gjithë dhe ditë Ramazanit po thua e kombo, e ke bo me dhjetra hera duat. Nëse Allah ta jep që ato që ke e lypë, qëka ka më bo me ato dhjetra doat tjera që i ke bo? Prap ka me të shpërblyu Allah edhe për ato. Kështu që gjithqyshi e fitimtar, mos heç dorë prej lutjes. Pa, vazhdojmë me telefonatën tjetër, alo? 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 Por nani? Emi dhe gjusë se regull, pa? Për në vakë namaz në fari. Më në gjithë ka një herë bërë vaki, nuk mundi me qërë farë së bajt, a mundi me falë me një herë ma se qona, apo ma vonë. Masi, dikush më ka thonë që mundi me falë, edhe masi ti falë është të rafë, jacin, po. E qartë. Dovën e fundit, në të jatë, e përmë shqip, a është gjona, a... Unë në folë, është gjëna një, në të jasë këtullë. Qartë. Falemderit. Thotë zekatin a bënë me edhe nipit. Nipit apo gjyshit? Pra gjyshi nipit. A gjyshi nipit, se unë mendova që është nipit gjyshit dajë, po s'ka rëndësi, përgjigje është njëjtë. Mendoj që banë. Mendoj që banë, për arsye se ata realisht jetojnë në darazë. Edhe... Mënoj që bërë. Vlaj thot, nuk ka gjeron, veç vetë, nuk ka gjeron. A bërë me bo pagesën? Jo, sigurisht që nuk banë. Do më thonë se pagesa bëhet për ata cilët nuk agjerojnë me arsye, madja e arsye i përcjellë pandashëm, që do më thotë, dikush që është i smutë edhe nuk pritët që ka me u shëru, është i vjetër e s'pritët ka me u forcu, veç i këtili e pagun. A i që zdonë me agjeru, a i zdonë as me pagu. Po unë i kësha thonë, a i vla është fatlumë që e ka një motër e cila edhe këtë gajle ja banë. Mirë po këtë gajle unë i kësha thonë, shfrytëzoje me i folë vlaot për agjerim edhe për vlerë në agjerime. Tregoj se agjerimi është i mundë shumë, edhe është i lehtë, nuk është i fështirë. Kam përshtypjen se plot njerëz nuk agjerojnë pikrisht përshkak se nuk ja din vlerë për agjerimet, edhe përshkak se mendojnë se agjerimi është i tmerrshëm, është i papërballueshëm. Dhe më thonë, në një farë mënyre e kanë lëmë punën në asgja edhe kanë nevojë që dikush me ja u kujtu edhe me ja u mosh me një për një gjatë tjilë. Duhet me ja u kujtu se duhet me vdekë, duhet me dalë para Allah të fuqi plotë. Dhe nëse kemi pas mundësi me agjeru e s'kemi agjeru, duhet me dhonë përgjithsi edhe llogari. Duhet me dhonë llogari për atë kafe që e kemi pi në ditë Ramazanit publikisht, edhe për atë cigare që e kemi pi në ditë Ramazanit publikisht. Ani pse Allah është i plotë mëshirëshëm. Mirë, po njerëzit që të kanë pa me kafe edhe me cigare edhe duke hangër, pa fije turpi, dije që keq ata njerëz kime i pas të dëshmitar në ditën e gjykimit. Është mirë njeri ju në një moment tjetës ti me mbyllë sytë edhe me e paramendu vetën, ke dalë para Zotit në u gjyku. Mi a kriju dhe rëthana vetit letësu se për arsye se me këtë publikimin e mos agjerimit edhe me këtë paturpsin, po them, pa pas tendencë me ofendu askendë. Pi kafe, pi duhan, ha, në ditë Ramazanit, hiq pa umë shef, ti edhe mund t'kesh arsye, mirë po, mos grumbullat dëshmitar kunder vetës në Ramazan. Për arsye se jabon vetës rëthanat të vështirësuse, në vend se mi jabon rëthanat letësuse. Allahu një mendë është i mëshirëshëm, po, një nga njëherë nuk po të regojmë gati shmëri
edhe dëshirë për me përfitu për mëshirës e Allahët. Qartë. Vazhdojmë tutje. Alo. Salam aleikum. Aleikum salam. Kam një të një për Hoxhën, e për shëndes. Foli 5 vaktet, a gjera e agjerime, ma zonën. Po, këm posë solën para 3 vjetë. Edhe kam rezik, diqëna të kam se që po agjeraj për shëndes. Po, kam edhe shëqer. Po, e që këtë gjatë dësë muja kronike. I kam, po, a kam gjëna që për mundër, në ashtë ta shpirtin, po në pësmuna me e leju penzinu, edhe... E, që është për ndihesh? Folna 5 vakët. Qysh për ndihesh gjatë agjerimit, zoj? Agjënami për karamit vetën, të për foli. Qysh për ndihesh? Si për ndihesh gjatë agjerimit? A ki probleme, po të kecohet gjendja? Po dhe punoj si gjithesht shumë, po po të qef me pytje me bo, dhe sa? Me bo një pytje që burim shumë, të gja shumë, e la kam gjënatë, të kam shumë, më shumë, shumë, më shumë. Në qartë. E qartë. Qatë të përdojnë e ditë? Falim derit. Falim, thot, por sa bëhën do njëherë nuk arrit të fali në kohë, kur me e falë, pastaj? Nëse është përshkak se nuk të ka dalë gjumi, e falë momentin që zgjohesh. Mëse le dhim asjacije, se ku e dhim aki i mërë dherim asjacije, kështu bile e banë sa do pak një, me thonë, një kompenzim. Dhe doan e fundit e banë shqip. Mëse banë shqip, mëse banë shqip doan e fundit namaz, mësojen original, derisa ta mësojsh, mos e bën heq, me salavate e jep selam, ama doan mësojen original. Pa. Tregon pra për që po agjeron, shikuesi e fundit? Po, shif, nëse ajo ti mirë bane që e pyte si po e ndim vetën, nëse ajo e ndim vetën mirë, edhe nuk ka ndonjë komplikim, nuk ka ndonjë vështirësi, unë e kisha thonë që s'ka të lashe pse agjeron, po fundja nëse ki ndonjë vezvese lidhur me këtë punë, atëre konsulton mjekun, edhe mjeku është aji cili të tregon se agjerimi atë bën mirë ajo. E qartë. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Urnani. Salam aleikum. Aleikum salam. Përshëndetje për Hoxhën. Faleminderit. Deshte me bën një Hoxhës një pytje. Jam punëtok që punoj me një firmë, punoj të më thonë si pranusi i mallit. Edhe tash në kohë, jo vetë tash kohë në Ramazanit, po gjithmonë të më thonë bjerë me pranua edhe alkoholit ty. Unë alkohol vetë nuk më konsumu asë një herë, mi po më bjerë me pranua edhe që e non stop alkohol. Sa gjyna edhe që njërë gjyna jam këtë rast. Faleminderit. Kërë se me herë që me tha, a po hynë gjuna që po e them burit nga njëherë shuj, mos shaj. Mas jam vetë bur, po them kështo bujarë. Ne shpesh lypëm me në thonë dikosht shuj. Sidomos kur flasim ashtu që është nuk duhet, edhe kur flasim, do më thonë, fjalë të pahishme. Kjo situata në cilën ndodhemi edhe kjo izolim, sidomos neve burave na i ka qitë në shesh shumë behane. Për arsye se të nejtë në shpib ma tepër, kam fillu gratë dhe familjarët në njojnë ma mirë. E nga njëherë besa edhe jo që marrin godzimin, po ndoshta u bëhet obligim me në thonej, shuj se jetë dalasht të folë, nuk jetë u jetë qëllu. Mirë po, unë mendoj që bashkëshortet ndërmjet vete do të me komuniku ashtu që për një mend me esinu ma të mirën. Qysh me esinu ma të mirën? Me përmirësu njënit tjetërën për atë sa mundën. Sikur asaj zonjës maherat që e përgëzum, që është bërë sebep që burë i saj me fillu me falë namaz. Edhe kjo zonja tani me i thonë burit, shuj është e pahishme mirë, po me i thonë nuk është mirë burë jam me shanë, nuk është mirë me folë fjalë, nuk është mirë në syfmive, nuk është mirë para zotit. Edhe me u bëti sebep që me u përmirësu fjallori, se përmirësohet fjallori. Dikur shtë të tjesë po mui me elan një fjallë caktume. Qashtu qysh e ke marë, qashtu e elan. Qysh e ke mësu, mund është me u që mësu. Vetëm dënë kohë. Qartë, vazhdojmë me një telefonat tjetër. Alo? Alo, selam aleikum. Aleikum, selam. Do shta, jem në vazhdojtëtar, jetoj në Gjermoni, do shta me abu një pykje mëlla kremit. Po? Unë dje dhe mëlla rezeplushta, si të emision, pa? Kam respekt për ta, i du shumë,
Jam katonor i vaganicës jam, se kam pengesë me frimë. Po do shta me abone e tytje më në kremet që vaganicë, gjamin që ke maru e, ju ka dhonë dryni. Edhe kush merë përgjërësi që sa në kupol asë një vakna gjamin, edhe kërët Amazonë që tash nuk thirët ozoni. Edhe atë në soporja ozonë po, veç na këna maru, na bashkëdhësëtort, për Gjermunie, Zvicër, për Londë, këna donër së të kafshotën e rëthmive, dhe këna donër këna investu atë. Qartë. Dhe i du shumë, edhe selam ju bëjtë tonëve. Shumë falim derit. A, dhe selam aleikum. Aleikum, selam. Punoj, thot, si pranuës i malit, dhe ndonjëherë pra ka dhe duhet pranoj edhe alkohol. Ku është gjynahu im, thot? Bujar, menoj se në këtë pik nuk ka nevoj me dhonë përgjigje. Për arsye se konsideroj se pikrisht keqardhja e ka shty atë vlatë tonën, atë zotni me bo këtë pytje, ndërsa aj e din se me punu me alkohol nuk është gjo e mirë. Por e dhonë nuk muj me i thonë le punën. Po menoj është ka në zinxhirin e alkoolit janë disa veprime që janë të ndalume. Sigurisht që nuk janë të gjitha të njëjtës shkallë. Nuk është me e transportu sikur se me e pi. Nuk është me e pranu si mall sikur me e provu. Do më thonë, dallojnë. Kështu që unë vetë një këshillë kam për atë vëlla, lutë Allahun fuqiplot që me ta lehtësu një punë ose këtë punë që e ke me ta lehtësu me e pas veç me halal. Sa të kish këtë breng, inshallah Allahu i madhruar ka me u tregu i mëshirshëm me ty. Qartë. Që është puna e gjamisë të vaganicës? Po, është një problem i cili ka ndodhë para disa mujve, duket në vitin e kaluar. Një problem i cili nuk ka dashtë me ndodhë, një mos marveshje e pa arsyshme, po me thonë drejten, unë e muj veç mi u bashkanëgjit keqardhjes se ati zotnis, dhe më thonë që tregoj respekt s'kajshëm për neve, Allah është për bleft e nderoft. Dhe më thonë mujmi u bashkan gjithë keqardhjes e ti edhe keqardhjes e gjithë banorve dhe gjematit vaganicës për këtë punë, po nuk jam unë aji cili, po mendoj, kam dorë diçka për me zgjidhë këtë problem. Ani pse, shpresoj se kam e u zgjidhë. Ndoshta në momentin që kalon që kjo izolim, besoj se kam e u kriju hapsira për me u zgjidh kjo problem i kësaj gjamije. Por nëse kjetë dëshmon në diçka, kjetë dëshmon se njeriu edhe kur lidhet ose tenton me u lidh me gjami, mundet me u bo shumë përçarës. Edhe mundet me u bo shumë i damshë, fatkeqësisht. Pra të arsye do të me konë syqel edhe i kujdeshë. Për arsye se na, së cili prej neve, e bën një vepër edhe lë gjurmë pas vetës, mirë po me lënë gjurmë të mira edhe me u përmend. Unë mendoj se kjo është aja që na duhet, ndërsa Zotin arruj dikosh mundet me lënë edhe të kundërtën, e pas taj bëhet shembull i keq. Në kuadrojmë edhe telefonatën e fundit, alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Jam një dhërës e kuranit e tishtë me pytë hoxhen. Pa? Kur e lezajmë shahadetin, para e u dhubes me lesë që e zajmë, është bismillah filan shahadetin. Dhe shtë me të të lidhje me këta. A jeti filan me bismillah i Rahman i Rahim. Për cilën a jeti pa të fjallën, se nuk e kuptohet? Për a jeti me parë me lhanë. Aha. Po? Ka, a keni qartë në plotni pyetjen? Edhe njëherë të lutem bëje pyetjen për fillimet. Pyetjen deshta më bëhë me Elham, kur t'ja fidhaj me thanë Elhami. Po. Që fidhaj në Kur'an, dhe me thanë. Po. A jeti parë është me Bismillah i Rahman i Rahim. Po. Se? Se asë i kompjuter dhe hoqë tjerë, për nuk nga dhanë asë një përgjigje. Pse fillon surja me Bismillah? Po, me Bismillah. Dhe me kjo është pyetja? E qartë, o kuptu. Unë e kuptova pyetjen, në regull. Falënderit. Dhe më thonë, është mendim i djetarëve se Bismillahirrahmanirrahim, dhe më thonë, është pjesë e surës Fatiha, gjatë që dalën prej sureve tjera. Dhe më thonë, këta djetarë që mendojnë kështu, konsiderojnë se
Bismillahi Rahman Rahim është ajeti i pari Fatihas, Elhamdulillahi Rabbil Alamin është ajeti i dytë. Edhe nuk është e njëjta me surën Bekare, ata thonë që surën Bekare ajeti i parë është Elif Lam Mim, nuk është Bismillahi Rahman Rahim. Do të thonë këto divergjencat natyrës thjesht nuk duhet me të shkaktu ndonjë telashe, për neve është shumë me rëndësi që kur marrim Kur'anin me e lexu, themi a'udhu billahi minash-shaytanir rajim, Bismillahi Rahman Rahim edhe lexojmë prej aty ku e kemi risk. Dhe hoqë 27 telefonuës, dikur 2-3 pytje, kështu me radhë të gjithve, o keni dhe në përgjigje, falinderit shumë. Jemi përpjek, bujarë me thonë, ato më të mirën që e kemi ditë, po e pranoj që këtë që kemi folë, si a kemi qëllu, ndërsa këta që janë paracit, Allahin dhe roft, ata që kanë prit, letë ne e bojnë halal, këte e pranë ne, po së është asë ndorën time, asë tonën, më smejlon njerëzit me prit. Inshallah, takohemi për të mirë. Faleminderit shumë. Të dashur miq, kaq për këtë emision. Takojmë emisioneve të tjera deri atëherë mirëmbetje.